Murati dhe Ola ishin dy nga personazhet e përputhen që dalën çift nga emisioni. Dyshja vazhduan njohjen e tyre jashtë, por në rrjetet sociale Ola dhe Murati nuk publikuan asnjë foto apo video që vërtetonin se ishin bashkë. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Pa kohë më parë u përfol në rrjetet sociale se Murati dhe Ula i kanë dhënë fund lidhjes së tyre, por me sa duket jo. Së fundi në një postim të Muratit në Instagram, dyshja i kanë shprehur dashurinë njëri tjetrit duke i dërguar emoji zemra. Pas kësaj, Ola ka publikuar një video ku shfaqet me Aristelën dhe ajo e pyet se si shkon me Muratin dhe Ola përgjigjet mirë fare.